Me isopolifoni e këngë lirike, valle tradicionale e kërcime bashkëkohore, skena e teatrit Bylis në Fier u vesh kuqezi duke dhuruar një spektakël të jashtëzakonshëm për 28 dhe 29 nëntorin. 80 artistë nga i gjithë vendi shoqëruar nga Orkestra Simfonike e qytetit, Kori i Akademisë së Arteve dhe tenori Josif Gjipali i dhanë solemnitetin e merituar festave më të rëndësishme të kombit, pavarësisë dhe çlirimit. Dua më shumë Shqipërinë, djemtë tanë luftojnë në male, rrjedh në këngë e ligjërime, valsi i lumturisë e të tjerë, ishin disa nga këngët e përzgjedhura nga grupi artistik, duke ngritur peshë zemrat e publikut. Ky koncert u zhvillua për të nëntin vit radhazi në Fier, duke u shndërruar në një traditë të vyer për ruajtjen dhe trashëgimin e vlerave tona kombëtare.